Të mërkurën e ardhshme, një ditë pasi mbushët një vet nga sulmi terrorist në Banjsk të Zveçanit, do të nisë gjykimin ndaj 45 të akuzuarve që Prokuroria Speciale i ka identifikuar si përgjegjës të tentativës për ta aneksuar verjun e Kosovës. Fillimin e gjykimit në këtë rast e konfirmoi për betimi për drejtësi gjykata themelore në Prishtinë. Seanca fillestare në këtë çështje penale është caktuar të mbahet më datë 25 shtator 2024 në orën 9:30. Gjyqtari i çështjes është Arben Hoti, gjyqtar në Departamentin Special të Gjykatës Themelore në Prishtinë. Më 24 shtator të vitit të shkuar, një grup i armatosur prej rreth 50 serbëve sulmoi policinë në Banjsk duke lënë të vrarë rreshterin Afrim Bunjaku. Ministri i Mbrojtjes e Jup Maqedonci tha të premtën se ende ekziston rreziku që grupe të armatosura nga strukturat në Serbi të përsërisin sulmin terrorist si atë të një viti më parë. Gjithmonë mbetet rrezik mundësia që grupe si grupi Radeqiç, po edhe vetë grupi Radeqiç, të zhvillojnë ndonjë aktivitet të ngjashëm terrorist me synime politike, gjithmonë i mbështetur nga strukturat në Serbi. Përderisa grupi Radeqiçit dhe grupet e tjera kriminale dhe terroriste qarkullojnë të lira në Serbi, për më tepër trajnohen dhe zhvillojnë aktivitete atje, vlerësojmë që prapë mund të ketë rreziqe të ngjashme. Më 11 shtator, Prokuroria Speciale ngriti akt akuz kundër ish nën kryetarit të listës serbe Milan Radojqeq dhe 44 personave të tjerë. Ata akuzohen se me dhune me armatim të rënd tentuan të shkëpusin pjesën verjore dhe t'ja bashkojnë Serbisë. Ndaj tyre rëndojnë veprat penale si kryerja e veprës terroriste, veprat e rënda kundër rendit kushtetues dhe sigurisë Republikës së Kosovës, lehtësimi dhe financimi në kryerjen e terrorizmit si dhe shpërlarja e parave. Si pas akt akuzës, shteti i Serbisë ja vuri në dispozicion grupit të Radojqiqit infrastrukturën ushtarake dhe i ofroi armë. Po ashtu në dokument theksohet se Radojqiq u fuqizua duke siguruar tender në vlerë rreth 100 milion euro, shumica nga shteti serb, por edhe nga buxheti i Kosovës.